Nuk dëshironi dhe ju. Fjala për Zotin Leka, Edmon Leka, si deputet i Vlorës, ju lutem. Fjala për Lekën. I nderuar kryetar, kisha shumë për të folur për aeroportin e Vlorës. Kisha shumë për të folur sepse është në të mirën e shqiptarëve, në të mirën e qytetit Vlorës. Duke parë edhe situatën në cilën ndodhemi, preferoj që mos flasim. Faleminderit Zoti Leka, do ishte mirë që të dëgjonin qytetarët e Vlorës na përfaqësues të saj. Fatbardha Kadiu, dëshironi zonja Fatbardha? Nuk dëshironi. Zoti Edmond Agjinasto, dëshironi? Nuk dëshironi. Dashamir Shej, nuk dëshironi. Anastas Angjeli, projekt ligji i sotshëm i jep mandatin qeverisë për të negociuar për një investim strategjik të nevojshëm dhe të domosdoshëm për ekonominë shqiptare dhe për qytetarët shqiptar. Prandaj e mbështesim atë. Faleminderit. Faleminderit zoti Anastas. E Kur'an Hoxhalli, nuk dëshiron. Klajda Gjosha, nuk dëshiron. Luan Rama, nuk është. Zoti Ali Beaj, Ervin Saljani, Vilma Bello, zonja Bello. Presin që të dëgjonin diskutime të vlefshme se si investime serioze të qeverisë Edi Ramës po implementohen, se si premtimet që i bën kjo qeveri bëhen realitet, se si nënat, babalarët, vlezrit dhe motrat mund të shkojnë me kosto më të lira në fluturimet aeroportuale në Europë, se si studentët shqiptar mund të fluturojnë më shpesh në shtëpitë e tyre, në kushte më komode dhe me çmime më të lira, por se si turistët nga shumë vendet e Europës dhe botës mund të vinë direkt në perlën e bregdetit shqiptar, në rivjerën shqiptare, për të shijuar pushimet dhe për të kontribuar në ekonominë kombëtare të Shqipërisë. Por ndryshe nga kjo, ne shohim një shfaqje politike bllokuese në vimësi. Prandaj ju bëjmë thirrje deputetëve të opozitës të qarkut Vlorës t'i thrasin ndërgjegjes kombëtare, ndërgjegjes qytetare, zoti Sheaj, zoja Meçorapaj, po ashtu dhe të tjerë të vinë të bashkojnë me ne, të votojnë. Pra nda ju ftoj të gjithve, të votojnë këtë ligjë, që është ligjë i premtimeve të mbajtura. Në vim, presim lajme të mira dhe për aeroportin e Sarandës, aeroportin turistik i Sarandës, për të cilin sa po kam filluar projektet dhe me shpresën që në vijim do të kemi fillimin e punimeve dhe në këtë aeroport. Ju faleminderit. Faleminderit zoti Hyseni Ilirbekja. Sigurisht që Nisma kërkon një leje për të filluar negocimet. Fluturimet në Rinas kanë arritur vjet 2.7 milion euro, janë arritur 450.000 pasagjerë vetëm vjet, ndërkohë që
rritet më të dha, vinë nga pasagjerët e huaj, dhe së mos jo nga vëndet fshinjë. Kështu që nisma e marë vjetë për hotele me 4 dhe 5 syje. Me zidhe fiskale, kërkon pa dyshim rritjen e kapaciteteve aeroportuale në gjithë prejtetin e jugut. Sigurisht, qeveria do të rikthehet tu në fund të negociatave, që gjithë sot unë besoj se kërkojmë një miratim të fjeshtë. Falenderit. Fate velej, fate velej, dëshëroni. Ku është? Ok, unë do doja deputetve të Vlorës, aty ku nga jeni, të ngrini dorën dhe të votoni për aeroportin e Vlorës, se nuk është aeroporti Asimi, as i deputetëve të tjerë, po është aeroporti juaj, i niprëve, i mbesave, gjithë emigrantëve shqiptarë, gjithë turistëve që do të plotësojnë, të gjitha të dëshirë të madhe për të bërë turizëm në këtë treftë të jashtëzakonshme të Mëzdeut. Prandaj, uluni aty, shtypni jeshilen të kjo tabela këtu dhe ktheuni të fillojmë debatet mbi të ardhmen evropiane të Shqipërisë dhe të gjithë krajinës tonë. Zonja Jusi, dëshëroni. Tritan Sheu, nuk dëshëron. Klotilda Bushka, Klotilda, jo. Antoneta Dhima, si përfaqësuese e qartë.